Mbetet i pamposhtur. Ky fakt e gëzoi fort Arnold Gjergjaj, pasi që regjistroi fitoren e 28 në boksin profesionist. E mbrojtja e titullit EBU-EE në kategorinë e rënd të shtunën ndaj rusit Denis Bakhtov i kushtoi me thyerje të dorës së djathtë kosovarit Gjergjaj. Në rundin e tretë, stadiumin e katërt e kam pa që dorë e me nuk është më çashtu. Si duhet, e kam po që mu ka pi, diçka dhe e kam njësit ftoft, e dzejt ka njëherë, po dhe kam vepru buksoj të dumet runda, që ashtu. Karakteri i fort nuk e lejoj që asthyerja e dorës ta mposht dhe kështu buksoj për 8 raunde duke rezikuar karjerën. Dorën të ashtismojnë për dorë 3 mujt dit, i kam, e kam bo gje operacion, të ashti e kam edhe një shqip. Metalit, tuma, që që thujnë kjo, nështë ta që kjo, nështë ta ma bandorë në matë fort. Vesh dorës, a i lëndoj edhe veshin, kur kundërshtari e rëzoj në këtë rast. Rundin e 5, kur kam ra, kam pos, dëmohon që ajo gjutje, ma kam zonë në desha, dhe dëmohon është, që thujnë, në shqip, të po një veshit, të më ka prish. 30 vjeçari thot se nuk po mendon për dorën e veshin, por për meqin e radhës pas 6 apo 7 muajve. Ndeshja radhës e emja do tjetë besoj 9 orë ose 10 orë, dhe e tëherë dorë e emja do të shnoshet mirë, kështu se kundështarë emja radhës do tjetë me një nivel shumë të mirë, se do tjetë top 20 në botë. Kjo i bie që Gjergjaj i vendit 31 do të mund të boksoj me emra si Derek Chisora, Tony Thompson, epse jo, edhe Vladimir Klitschko. Ritmi i ti, 28 fitore, 20 nokaute dhe asnjë humbje, jep shpresë që Gjakovari brenda pa kohe ta boshtoj boksin botëror të kategorisë rëndë.